Horoskopi, 27 nëntor 2017. Dashi, po kërkoni një përgjigje që mund ta merrni vetëm nëse përqendroheni në nën vetdijen tuaj. Gjërat nuk janë aq të ndërlikuara sa duken, ndaj mos e merrni me frikë. Do të gjeni frymëzimin që ju duhet dhe pjesa tjetër e ditës do t'ju shkojë për mrekulli. Demi, keni parandjenjën se diçka e keqe do t'ju ndodhë, por duhet i besoni fatit tuaj të mirë. Megjithatë, jeni në dilemë. Keni potencial të madh, por që ta përdorni, duhet të mendoni më universalisht për energjinë pozitive që duhet të përcjellni. Binjakët, ndryshimet të mëdha po ju ndodhin në aspekte të ndryshme të jetës. Sfida juaj e tanishme është nëse do t'i pranoni këto ndryshime krahapur apo do ta keni të vështirë. Qëndroni pranë miqve dhe familjarve dhe do ta keni më të lehtë. Gaforia, mos u nxitoni edhe pse sot keni prirjen të reagoni ndaj gjërave me impulsivitet. Tregoni të durueshëm dhe mos i lejoni situatat ju dalin nga kontrolli. Brenda vetes jeni të kuptueshëm dhe tolerant, ndaj përqendroheni në këtë aspekt tuaj. Luani, të dorëzoheni përpara realizimit të ëndrave tuaja nuk është një vendim që duhet ta merrni sidomos tani. Pavarësisht se sa e keqe mund të ketë qenë situata për ju këto kohë, bëni mirë t'i çoni përpjekjet deri në fund. Shumë shpejt do të shpërbleheni. Virgjëresha, të mbetesh vetëm te një problem nuk i përmirëson gjërat, përkundrazi, do t'i bëjë dhe më keq. Përpiquni të gjeni një rrugë zgjidhje në vend që të vajtoni për ato që ka ndodhur. Keni forcën që ju duhet për t'i kapërzyer të këqijat. Ndiqni rrjedhën e ditës. Peshorja, e keni shumë të thjeshtë të kritikoni pamjen tuaj, por nuk duhet të jeni aq i ashpër me veten. Përpiquni të jeni më optimistë dhe të mos shikoni mangësi aty ku nuk janë. Përqendroheni në anën shpirtërore të gjërave dhe shikoni bukuritë e jetës. Akrepi, natyra juaj krijuese nuk resht kurrë, në çdo aspekt të jetës jeni krijues. Sigurohuni që t'i jepni imagjinatës pak hapësirë që të rritet akoma më shumë. Jini të hapur, të lirë dhe eksperimentoni, mos e kufizoni veten për asgjë. Thyjini kufit. Shigjetari, dikush që keni pranë do të doj të ndaj me ju disa sekrete. Mos hezitoni ta dëgjoni, por tregoni të kujdesshëm që të mos e shpërndani fjalën me ose pa dashje. Jeni personi i besuar i tij për një arsye të vetme, ndaj mos e shkënjeni. Brici api, komunikimi shkon për te fjalëve, ka mënyra të tjera për të depërtuar te mendja dhe zemra e dikujt. Nëse merrni pa kohë për të menduar, do të gjeni rrugë të tjera për të komunikuar. Provojini me njerëzit më të afërt. Mos qëndroni vetëm, njerëzit kanë nevojë për njëri tjetrin. Ujori, do të jepet mundësia të eksploroni gjëra të panjohura për ju. Jepini vetes pak hapësirë për të bërë aventura, megjithatë me mas. Do të keni nevojë për pushim në pjesën e dytë të ditës. Jeta në çift duket se po ju shkon si duhet. Peshqit, bëjni vetes një dhuratë sot, blini çfarë dëshironi. Është e thjeshtë të përfshiheni në monotoninë e ditës dhe të haroni nevojat vetjake. Telefonojini një miku që keni vite që nuk e shihni dhe kujtoni kohrat e vjetra të argëtimit naiv. Keni nevojë për aktivitet shoqëror.